Do më the këtë bëndëm, o Dorisa, bëj pyetje lej foto, pse bëm foto tani? Po më duhet kjo foto, jemi të parët, si pse bëj? Ore, në të parët do ngelemi, akoma, shpresoj. Edhe në stadium të pumbën, Juri. Në gjithë më jo bëm foto me tabele që ta kesh. Edhe në stadium të parët duhet. Vetëm këtë pumbë, do më thënë, zëmë tonë aty. Ishte të pjesa si për selfie. Po gjute një hendë, se Dorisa bënde... Do më thënë, unë isha një ndër gazetarë që kisha kapër edhe golin e asanë. Me telefon do. Po pëse bërë këtë vëta? Se në ndjerë nga ske? Se ishim në ritëm shumë bugur. Ashtë momenti që unë duhet bëja foton të një, sepse ja. Shqipëria, po rrafëm check-in, edhe ishu të farojnë, atë të shkëm vend para, apo do të kesh një? Unë do të kem. Unë thash, ne shpresojmë që të mbetemi sërish në vendin e parë, po unë të kem. Je live dhe në YouTube, tani. Jemi live dhe në YouTube, po. Normal, edhe në radio në frekuensën 87.5 MHz. Qipa, është një loj brezit tjetër gazetarie, që frekuentojnë rrjetet se sociale shumë, YouTube e ditë me radhë. Është komplet ndryshe. Ja ta besi Silvinja. Jemi në gjenerat tjetër, kohë tjetër.